Shumë herë kemi përmendur këtë çështje. Si ka mundësi neve me na ndodh edhe musliman edhe lavdrohemi si shqiptare, patriote, kombëtare, ku e di unë. Edhe si musliman lavdrohemi mburimi. Në sava në gjumë, totalisht. Por pos një 100-200 vetë. Unë jam të volë për lagjën tante, jam të volë nivel botëror. Si ka mundësi me në ndodhë. Si cëli e përgjëci për vetë, kjo e vërteta. Unë të japë para Zotit përgjëci, se cëli për vetë. Mirë po nëse duëm në hajrë, si popull, nëse duëm hajrë si lagje, nëse duëm hajrë si komune, si qytete, si shtetë, a me duke fjetë kina me që për para këtë venda. Jo, valla, duke punu, a bereqet i ku anë vlezër, thot për nga mirë, sallallahu aleyhi sallam, Allahume barik li ummeti fi bukurihima. O Allah, na shto bereqetit fi bukuriha, në mëngjesin e hershëm. Në mëngjesin e hershëm, nuk banë punë mas dite. Mas dite vinë njerëzit e lodhur dhe që kanë punu, pushojnë. Por pos ka njerëz normalit që punojnë me ndrime e diçka tjetër. Mirë po, turpon, bot, musliman, Kur'anin me veti, sunetin me veti, sahabët me veti, gjithë shka, s'ka ma mundësi me thonë të kush nuk e di. Të gjitha punë të dive dhe prapë në gjumë. Trash nuk vlenë kjo për të gjithë. Elhamdulillah që do janë të zgjuar, se bash totalisht me qenë gjuma. Atëherë, me qka do të ishim lafdruar me? E nuk onë regull mu lafdru. Mirë për ndë njëherë ka nevoj, mi të regu dikuj që gjemati jonë, populli jonë, lagjën tonë, sava janë me numër të madhë. Jo, për me gjëlluzu tjerë që dalin edhe ata.